Kinë se u martova dhe shpëtova nga dora vëllaut, shkova te druri i burrit i cili më bëri gjithë ditë më keq. Përshëndet ju përgëzoj të gjitha, duke marrë shkas nga historitë e lexuara, vendosa t'ju rrëfej edhe unë historinë e jetës time. Historia ime nisi kur isha 15 vjeqe. Baboj martoi vëllon që në moshën 19 vjeq. Mori një vajzë nga fshati, që me demek dalante nga tjerat. Rreth një vit i kaluam shumë mirë. Vëllau më dënte edhe kur vëllau më i madh më bërtiste kjo më mbronte. Por që kur hyri shtriga në shtëpi, aty filloi mallëkimi im. Ajo nxiste vëllauën që edhe her pas here të vente dorë mbi mua. Jeta sa vente e më nxihej. Kisha frikë të ikte babaj gjikundi sepse vëllai gjente shkak për të më rrahur. Jeta mu bëhe padurueshme. Jetoja tmerr, kaluan 3 vite gati dhe njëjta histori. Një dosëm aty në lagjen tonë jemi me kusherinë një të afërmit tem. Ai më kishte vërsyren, por unë nuk e kisha parë me asnjë pikë interesi për të, jo që nuk është njësoj me mua, por që nga truri ishte dru me prej, që thonë. Nëjse, ai vazhdojnë të më diltës për para se arvend atë, por si gjithmonë unë rrugën time as doja të dija për të. Por një ditë prej ditësh isha lënduar tek Zoti. E takoj dhe i thash, Okej, hajde në shtëpi dhe më kërka, për aja shtu bëri. Unë u qava nga shiu dhe vajta në breshër. U martova me të dhe a ishte gjelë së s'kishte ku të shkante. Filloj druri edhe atë. Për tu ankuar nuk i thoja njeri ju, se kisha frikën se të me thoni në zgjodhe vetë linda fëmijën e parë. E po mos të dyshante edhe të dytin po njësaj, edhe në fëmijën e tretë më keq akoma. Një zot e di se si shkoja atë ditë në trupin tem. E kisha me vula dhe gishtrinjt e ti. Me vllon e vogël shkoja shumë, por nuk i tregoja. Zoja tua nxirrja nga zemra. I mboja dhëmbjet brenda vetes. U sëmura, kalova në një relaksion penicilline i cili më ndihmoi sistemin nervor. Me la shumë e pasoja. Mirë po ati si bënte përshtypje kje gjë, më thante dhe kish dhe s'ke as gjë tjetër. Nuk mundja më, u shkatrova hera herës, më bëja thikën poshtja sekot dhe ata vrisja ashtë shumë që isha lënduar dhe i lutësha Zotit më mbante me endjen veç për fëmijat. Më në fund u ndava, fëmijet ishin të vegjel, 8 vjet i madhin ndërsa 6 i dyti, kurse vajza 4 vjeqare. Gjykota ja dha djalin e dytë atij, gjë që më lëndoi pa mas. I madhi qante për vëllon, u detyrova ja dhashtë 2 djemte atij. A i iku në Greqi 3 vite smilat i takaja, beta vetëm me vajzën. Isha vetëm në atë qytet pa mbështetje veç me vajzën 4 vjeqe, ndërsa unë isha 28 vjeqe. Unë juha me dikë tjetër dhe lindja dhe një djalë. Vajza u rritë qkoj në universitet. Zish mi bën me mori personi i gabuar, gjë që më shkatroj pa mas. 2013-ta ishte kuriku dhe vajza. Njerëzit ati ishën si mos më keqë. Kisha një kafenet të vogël për shtëpis, aty çdo ditë më sillnin policinë, sepse donin të më ishin qafe të mos u marrja vajzën dhe më në fund e arritën qëllimin. Me anë një spioni më ngrenë kur. Më quan në burg. Ishte 21 korrik i viti 2015, sa më kishin ardhur djem nga emigrimi. Në qeshur, djali ynë i dytë kishte lindjen bëra drejtë të madhe. Kisha edhe të ndjerën nën që e humba para 6 muajve. Atë ditë do të harroj akor, edhe kur të vdes, s'më vete keq për veta, vetëm për nënën dhe për djalin. Kalova 11 muaj në para burgem. Djali breth të rrugve, im shoq filloi të pente, nënës i than ka ikur në Gjermani, për a e ndjen të dhëmbjen. Edhe u së muran, do t'ja të regoja varrit kur të shkoj gjitha ato që i kam përjetuar. Nëjse dula që andej, kur thejem shtëpi e gjej të shkatruar, çdo gjë ishte e vjedhur. Djali ishte bërësi huaj s'më ofrohej. Kurse sytë e nënës kishin marrë hijen e vdekjes, që nga jo ku ajo së mërë nga azot e mija. Njerëzit e mi më larguan, s'më qasnin të vija të takëja nënën. Prisa që të vente njëherë në vetë të këmutra se kisha pranë që të takëja. Largimi im atë e helmoja koma më shumë, sa rriti gati në fond. Atër kure pon që e pon baran të më theran. Për këtë, pasi unë nuk mund të shmallëm datë, ajo i ke dhe mua më latë vetëme në këtë bokë. Me thikë në zemër dhe me lotë në sy. Nuk e di se si mund t'ja bën një burë apo një vëlla motrës e ti apo gruas e ti në atë mënyrë si që ma bën mua. Me maltretuan për vitet e tëra,
njëherë vëllau e pasaj edhe burre. Nuk i di se çfarë mendonin dhe si u pëlqente jeta në atë mënyrë. Unë isha një grua shumë e zgjuar dhe nuk isha probleme me askën në botë. Asnjëherë nuk isha pasur probleme as me burrin dhe as me vëllain tem. Çdo herë i respektoja deri në maksimum. U mundoja të bëja gjithçka për ta, por prapë se prapë nuk ndodhe. E vetmja ishte motra ime që më ngushëlloi her pas here. Pasi që edhe asaj kishte dhënë burri që mos më shitë mua, por ai e bënte atë pa e ditur burri i saj. Pasi që ne dashuronim shumë njëri tjetrin dhe mendoja se do të kishim një jetë lumtur. Gjë që nuk u bë asnjëherë për ne. Unë mendoja që vetëm motra ime do më këshillonte gjatë të jetës, por nuk ndodhi as kjo. Pasi burri i saj nuk e lejoi që mua të më takonte. Dhe ja bëri kush se momentin që të takohet me mua, të të ndaheshin ata të dy. Nëse mendoni se kam bërë mirë që jam larguar nga ai burr, bëjeni video like.